Dhe ju tani shkurtimisht me disa nga informacionet kryesore, raport progresi për Shqipërinë i prezantuar nga Komisioni Evropian evidenton sërish të njëjtat probleme pavarësisht të reformave. Theksi është vënë kryesisht tek mos ndëshkimi zyrtarëve të lartë dhe elementeve kriminal. Raporti ka qasje kritike edhe ndaj zgjedhjeve të 25 prillit lidhur me keshpërdorimin e dhënave personale nga patronazhistët. Megjithatë, komisioneri për zgjerimin Varheli theksoi se vonesa e hapjes negociatave cënon besueshmërinë e Bashkimit Evropian. Partia Demokratike propozon veting për politikanët, rikthimin e koalicioneve parazgjedhore si dhe ndryshim të ndarjes territoriale. Demokratët kërkojnë një hetim thelluar për pasurinë dhe lidhjet e politikanëve dhe familjarëve të tyre me përfaqësues të krimit organizuar, ndërsa mendimet kushtetuese rikthejnë komunat krahas bashkive. Partia Socialiste deklaron se është e hapur për të diskutuar të gjitha ndryshimet kushtetuese të propozuara nga Partia Demokratike, por Taulant Balla thotë se nuk do të negociojë asnjë prej tyre për të marrë në këmbim votat e PD-s për zgjatjen e mandatit të organeve të vetingut. Sali Berisha me foltorin e tij është ndalur ditën e djeshme në Dibër, duke renditur dështimet e Bashës se ai ka bërthirrje demokratëve të marrin në dorë fatin e PD për ta ringritur atë, duke ftuar që të jenë pjesë edhe ata që mendojnë ndryshe. Pavarësisht se si do të quhet, Berisha tha se do të paraqesë në kuvend programin e Partisë së Re që do të rrëzoi Edi Ramën. Kreu i Komitetit Hetues të Moskës u kërkon informacion autoriteteve shqiptare mbi vdekjen e 4 turistëve rus në Qerret, ndërkohë vazhdojnë hetimet në vend ngjarje. Ekspertë prokurorisë kontrolluan tubacionet e gazit, sistemin ngrohës dhe preparatet e dezinfektimit në hotel. Në ditën e dytë të mësimit, dyert e universiteteve në vend ishin të hapura edhe për studentët e pavaksinuar. Atyre nuk ju kërkua asnjë dokument në hyrjet fakulteteve, duke bërë kështu jo efektiv urdhrin e komitetit të ekspertëve. Ndërsa në universitetet e Korçës dhe Gjirokastrës nuk ka pasur fare kontroll. Kanë ndjekur leksionet edhe studentët e pavaksinuar, madje edhe ata pa maska. Pas shqetësimeve të ngritura në raportin e KLSH për përjashtimin e drejtorisë së përgjithshme të akreditimit nga vendimarrja për të certifikuar laboratorët anti-Covid, ABC zbuloi se ky përfundim është i pasakt. Kjo drejtori në varësi të Ministrisë së Ekonomisë nuk mund të akreditojë pasi nuk ka as plan të hartuar dhe as ekspert. Transporti urban në kryeqytet vijon të jetë në kaos, edhe një ditë më parë funksionuan vetëm 50% e tyre. Në deklaratë për mediat, operatorët kërkuan lehtësira fiskale ose në të kundërt. Ata thonë se do të ulin deri në 20% numrin e autobusave në qarkullim. Dhe këto ishin shkurtimisht disa nga informacionet kryesore, do të ketë vetëm pak publicitet. Për më tepër informacion, ju mjafton të klikoni në faqen abcnews.al. Ne do të rikthehemi vetëm pas pak.